Përshëndetje të nderuar televizionistë, ja ku jemi përsëri së bashku në emisionin Forum Sondazh, i cili nuk u zhvillua dje për arsye objektive. Rikthehemi në vëmendjen tuaj të qytetarit, të individit dhe padyshim të politikës. Sot sjellim një nga fabulat më interesante të trajtuara në filmin artistik shqiptar nëpërmjet të regjisorit të mirënjohur zotit Dimitar Anagnosti në filmin Prallë nga e kaluara, mbështetur në novelën Ciao Piane. 14 vjeç dëndër. Pa dyshim, batuta ligji apo maligji është domethënëse dhe do të mbes domethënëse në zhvillime demokratike të gjitha vëndeve, si që është shoqëria jo një shoqëri në zhvillim, pa dyshim, por në rastin shqiptar ka një domethënë të jashtëzakonshme. Është batutë të cilën e përdorin më së miri shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, shqiptarët e Malitzi, pra ka fituar qytetarinë. Simbolika e saj është, nëse më e rëndësishëm në performancën e çdo politikani, e çdo njeriu në pushtet, është ligji, apo është vetë personazhi i cili tejkalon ligjin, i cili në një farë mënyrë imponohet ligjit dhe bëhet urdhri i tij edhe në rast se tejkalohet limiti ligjor. Sigurisht performanca politike padyshim i ka këto trajtime të nevojshme dhe ne jo rastësisht sjellim në vëmendjen tuaj dy qeverisje të rëndësishme. 8 vitet e qeverisjes socialiste nga 97-a deri në 2005 dhe nga 2005-a edhe një vit tjetër deri në 2013, duke ju pyetur në praktikën e demokracisë së këtyre viteve. Ka nga cili krah ka anuar më shumë historia politike e performancave qeverisë? Ligji apo maligji, pra në rastin e socialistëve Nano, Majko, Meta, që kanë qenë kryeministra, apo në rastin e demokratëve Berisha, por së fundi edhe zoti Meta, sepse i referohemi e kemi ndarë në 4 etapa përgjigjen tuaj të mundshme të nderuar teleshikues. Pra ju mund të përgjigjen në qeverisën socialiste 97-2005, pra i referohemi raportit të shdrejt, që do të thotë kur ka vendosur Maliqi dhe jo ligji, qeverisjes demokratike 2005-2009, qeverisjes PD-LSI 2009 e në vazhdim. Sigurisht kemi edhe opsionin njësoj, performanca e një shoqërie në zhvillim është e ngjashme dhe ne do ta trajtojmë sipas perceptimit të çdo njëri. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në pritjet e opinionit tjetër qytetar, duke lutur se cilin prej jush pa dallim feje, krainë e ideje apo partie politike. Përshëndetje. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë, duke lutur dhe pritur mendimin qytetar për temën e sotme, e cila është padyshim shumë interesante. Lusim vëmendjen e çdo njërit prej jush, emisioni është i hapur për gjithë secilin pa asnjë dallim. Veçanërisht dallim politik, socialist. Po, urdhëroni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mendimi juaj. Në raportin e shdrejt të ligjit me Maliqe, do të thotë të kryeministrit me zotin Berishat, kryeministrit me zotin Nano, me zotin Majko e me Rap. E përket të temës aktualisht qeveria është edhe nga 2009 dhe 2013 në bashkën dëshmimi. Pra ju me ndoni se? Demokrati për shumë. Edhe njerëz, zonë, ju kupto, duhet jeni me celular dhe me zi dëgjojeni. Me ndoj për partinë demokratike nga 2009-2013. 2009-2013. Faleminderit zonë që sollët mendimin tuaj të lirë. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritjet opinionit tjetër duke lutur gjithmonë çdo njërin prej jush pa asnjë dallim. Përshëndetje. Mirëmbrëma. Unë mendoj për bënd. Për bënd, pra demokratike 2005-2009. Pa. Dëshironi të argumentoni? Që argumentin e ka vetë më e nëmë, nuk ime dele. Okej, falemi dele që ishit në studio. Alo. A, theqe e ka, o zëtë një për, ti... Dele ju, jo ne. Po ti sa po theqe e ka argumentin vetë brënda? Është ortak me salion, kryeministri Nano ortak me salion. Shta thundi të shini, bërgjithë zi janë mrena. Vetëm delet, si u mund më të sëllë. Vazhdoni, gjdo të mirë ju uroj. Ne sigurisht lusim gjdo veprim dhe logik racionale, përdorim në arsyet. Dhe sigurisht pa dallim partijak veçanërisht. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhëroni.
qysh nga viti 1990, e deri tashti ka sundu vetëm Maliqi, po ka qenë Maliqi aq i keq sa s'ka ku të shkoj. Po Maliqi më i keq që ka qenë nga 2005 a deri tashti. Po e kemi ndarë 2005, 2009, 2009, 2013, sepse kemi një koalicion domethënës. Po si do mos më i keqi ka qenë 2009, 2013. Oke. Okay. Dëshiron të argumentosh me dy fjalë? Po u puqen dy gjinda, dy Maliqa. Oke. Okay. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritjet e opinionit tjetër qytetar, duke lutur çdo njërin prej jush pa dallim, feje, krainë, ideje dhe partije politike. Fabula e raportit të shdrejt ligjit me Maliqit ka qenë më aktuale në qeverisjen socialiste të 97-2005, në qeverin demokratike të 2005-2009, në qeverin demokratike integrimit, pra PD-LSI, që e kemi deri në 2013, kanë qenë njësoj në të gjitha rastet, si që filloi parafolsi interpretimin e tij nga vitet 90. Ne jemi në transmetim të drejt për drejt në pritjet mendimit tjetër qytetar, duke shpresuar që sot të mos kemi probleme të lloj teknik të telefonit. Jemi në transmetim në pritjet opinionit qytetar. Ky është emisioni Forum Sondazh, i cili tenton në mënyrë të vazhdueshme, korekte, konstante të sjellë mendimin qytetar përballë opinion bërjes, përballë politik bërjes. Mendimi juaj ka sigurisht vlerë dhe sigurisht vota juaj ka akoma më shumë vlerë. Përshëndetje. Urdhëroni. Po jeni në studio. Më vjen keq që nuk komunikuam. Ne vazhdojmë transmetimin në pritjet e opinionit tjetër qytetar. Lusim çdo njërin prej jush të sjellë mendimin, perceptimin e tij. Në rast se dëshiron të argumentoj, në rast se nuk dëshiron, mjafton të jap perceptimin e tij se kur ka qenë raporti më i shdrejt midis liqit dhe Maliqit. Po, urdhëroni zonjë. Ju thoni ku ka qenë ligji e Maliqit? Po, kur është të kaluar ligji më shumë, është pyetja më e thjeshtë duhet. Unë mendoj që në vitin 1997 Shqipëria ka qenë pa porta, kanë hyrë, kanë dalë, ka qenë një kundërbund. Po, e kemi lënë nga 97 në 2005. Dhe në 2005 kanë qenë çmimet lira, sepse kanë hyrë kundërbunda kështu në mënyrë të hapun, u shite aty këtu, dhe me thonë tërë Shqipëria marë, ka bërë kundërbund. Pra ju mendoni se 97-2005 ka qenë Maliqi më i rëndë se ligje? Jo, ka kënë mirën, po ka kënë një të meshë, inshallah nuk vjenë mos e tjera. Gjithë mirët është netë. Gjithë të mirët. Jemi në transmitim të drejt për drejt në pritjet e opinionit tjetër qytetar. Të përditshëm jemi në mendimin tuaj, të përditshëm jemi për ballë politik bërjes. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, jeni në transmitim, urdhëroni. Më vjen keq që nuk komunikuam së bashku. Lusim çdo njëri që ka vullnetin e tij të lirë, të sjellë mendimin e tij, thjesht perceptim, padyshim në rast të dëshiron edhe një argument të shkurtër. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëron. Për mendimin tim, ligji dhe Maliqi ka qenë 97-2005. Kurse mas 2005, si e mojë pushtetin partia demokratike, u minimizun me ligje. Për shumë, për ma një licenë me online, ka më me vanë lek në ndojë më për tash. Për me hyrë një student, sot ka sa dush, u hoqë. Shumë gjojna janë hekë me anë të ligjë. Korrupsioni kushtohet me ligjë. A më zama se durës, po që durës të ligjë bërë. Kujtoni faktin që Zoti Berisha ka komunikuar me qytetarët me SMS. Dhe përgjithsisht, si pas investigimit që i kam bërë unë, përgjithsisht një pjesë e tyre i kanë zgjidhur problematikat me ligjën për shkak se kanë komunikuar me kryeministrin. Po, edhe unë kam pasur. Ju, po. Ju më thoni pse duhet ta zgjidh kryeministri kur parimisht e ka zgjidhur ligji këtë problematikë? Agroni, di se është puna? Agroni nuk e di ku ndodhet, po unë jam Arturi. Kërkoj falje, 10 herë. Sa problem? Arturi. Një herë. Po. E di se është puna? Po, si është. Vetë dëgjësimi i këtyre nënpunësave nuk ka arrit ala. Unë besoj gradualisht do arrit. Por ama, ose arrosa nënpunë s'kem burg, ose arrosa ka një nga puna, për shkak korupcionit. Unë flasë për në Durrës. Shko të porti Durrës i qite? Në Durrës e keni socialist kryeministrin e vogël, mos e harrojmë këtë gjë. Pa, a di shifën që ka bëjë kryeministri i vogël?
Po pra, Zoti Vangjush, Zoti Vangjush Dako, është kryeministri i vogël. Ka bo krime ma nga matë majet, ma. Ajde shi për bulevardin që i ka bo, në kam shvinë të bulevardi. Po në Durës, kush funksionon më shumë, Ligja apo Maliqi? Për 3 muaj në Durës, në gjati, bulevardi u prish prap. Për 6 vjetë është ndërtu 3 herë, është një të merë. Ok, ju e keni mendimin tuaj të qartë, unë ju falenderoj që e sollët në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne jemi në transmitim të drejtë për drejtë dhe ju përzgjedh vetëm rastësia telefonike. Lusim çdo njërin prej jush që ka të drejtë votën dhe të drejtë fjalën. Përshëndetje. Urdhëroni. Më vjen keq që nuk komunikuam, ne vazhdojmë transmitimin në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush në mënyrë të vazhdueshme. Pa u lodhur, duke u dhënë mundësi të dëgjoheni. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mendimi juaj. E shumë, mendimi im fatikisht është që pavarësisht se jam kundër saliberizmit, po do të them që 97-2005 ka qenë korrupsion i jashtëzakonshëm. Por më takon dhe tyja e të dilja nga doganat e Durrësit dhe këto në Itali, Shqipëri. Aty kanë qenë, nuk kanë qenë dogan mjera, ata kanë qenë bandita. Bandita, polica, bandita. Vetëm aty jam arrestuar, më duken ja 3-4 herë, jam arrestuar, jam zënë me drejtojnë e përgjishmë doganare, jam arrestuar 3-4 herë vetëm në dogane. Jeni ndaluar, jo arrestuar. Arrestuar, nga të shumë edhe gazetarët. Arrestin e jetë vetëm gjykata. Ndalimin e bën policia. Unë po them, jam arrestuar, kam qenë edhe në Biruca. Po të ndalon policia të qonë dhe në Biruca. Vendimin për arrest e merr vetëm gjykata. Dakor, unë po them kam drejtë në virusin 24. Po, ka ndaluar policia, po. Disa herë se korrupsion i jashtëzakonshëm. Pra ju e cilësoni 97-2005 Maliqin më të rëndë se ligji. Faleminderit zotë regjisorë mendimin tuaj. Ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Urdhëroni. Alo. Mendimi juaj, zotri. Zotri Artur, keni emisionin cilësor, në realitet se unë në qytetar. Dhe mje tjereve, jam dhe inxinjer të tini. Kur një rrugë bëhet pa projekt, jetë që ka atje dhe ka në bandë, e ku ka partisesh për rrugë, je që e ke tendenza në të fashisë. Hitleri Mussolini po një rrugë, në u ka partisë një e masisë. Kriza europiane, bërtiste, ullërinte, shteti jonë, bonte rrugë edhe dalë, kur thoshte Gjermani t'ja u bojë me koncesione. Pa ka mua betin këtu, që rrugët janë bërë pa projekte, mënyre me shkurtër me vjetë, dërto, putë në gjithë. Pra ju në cilën periud me ndoni ka qënë ligji me lecë e ma ligji? Ja ta shpigoj. Shif institutin e projektimeve, godinat e parë 90-ës kon projekte kon dhe vlerën monetarë, pa filluar vitet, me plus minus 5-7%. Shif e ministrinë e mbrojtjes, parat e shtetit dhe të popullit të armatimit, ku janë? Prandaj se Gëmagogu Sali Berisha ka partiset me rritje të pensionme me 2.000 lekë, 5.000 lekë të vjetra. Është demagog fashist të komunikë. Pra, cili është legislativi si pasjush me Maliqin më të rëndë? Maliqin ja mori dorën dhe para 97-ës nuk ja kishte marrë. Socialistët e ngritën shtetin bas 97-ës, kjo dregu super ustan duke vjedhur dhe votat. Po, mua më intereson, propagandën e bërë, zotri, dua të di. Ja, ma është realitet, nuk është propagandë. Kjo është mendimi juaj, nuk të kundështojnë. Ja, është kultura. A do përgjigjesh për cilën nga periudat kohore të qeverisjes? 2009-2013 merë si Dusta Liberisha. Po, faleminderit që ishit në studio, ju urojë çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar. Kur ka qenë më i rëndë sipas mendimit tuaj, Maliqi se ligji? Sigurisht, perceptime demokratike qytetare. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhëroni. Nga viti 1995, 96, dhe në këtë ditë që jemi sot, korupcioni ka qenë, dhe më thonë, në vetën ngritje e ngritje vazhdimisht.
Edhe kjo është pa diskutueshme në çdo lloj qeverie. Okej, okay, ju jeni mendimi që një soj pra. Një lloj, unë jam i mendimit për sa kohë në drejtimet kryesore, qoftë ministri, drejtori e tjera, do jenë njerëz partiak të mbrojtur nga partia vet, korrupsioni është në nivelet maksimale. Çdo tendë, çdo veprim që bëhet, domethënë është kështu 50% me 50%. I popull, nëse se kupton akoma që këto dy forcat mbroja politike që kanë fut njerëzit e vet edhe i mbrojnë me fanatizëm sepse shko pjesa ke ato që i fden, ke kokat, shko pjesa, dhe këto i din mirë se populli shef, o këto që janë sipër i din dhe ato që i bën vetë, po bën që ku si din, në qovë se populli se kupton që këto dy forcat politike duhet largohen nga skena e të vazhdoj se do vuj e së vuj të tjetër. Ju falenderoj zotri, uroj çdo të mirë, ne vazhdojmë transmetimin në pritjet e opinionit tjetër qytetar. Më i rënd, Maliqi Seldiqi. Në cilën periudhë qeverisë sipas jush ka qenë? 97-2005, 2005-2009, 2009-2013. Përshëndetje. Përshëndetje Zuri. Urdhëroni. Unë dua të përmend tre momentet ku më Maliqi ka qenë shumë lart se Seldiqi për këtë periudhat e fundit. Mendoj, Maliqi ka dominuar kur amblodhi para shqiptarëve me firmat piramidale, një. Vjedhja e Floridit, i pasuri kombëtare, dy, dhe ndryshimi kushtetutës, pa referendum, pa miratimin e popullit, është rasti më kulminant ku ka vendosur Maliqi mbi ligjin. Mendoj se, pak para misionit, pa me dhe Maliqin dhori kulli, ati ndoshta nuk e dha pa qëllim ju këtë, ju falënderit. Ju thoni njësoj në gjitha rastet. Faleminderit që sollët mendimin tuaj të lirë, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritjet perceptimit tjetër të lirë qytetar në raport me konceptin filozofik të zotit anagnosti padyshim, por që ka fituar qytetarin dhe është një nga fabulat më të mirë njohura. Përshëndetje. Përshëndetje. Zoti emisionit, zotri. I zotëri në ruar. Po, në drejtër, në periudhën 97-2005 lulëzoj korupcioni. Dhe ndërvjet këtyre dy kohërave, u mundua që diçka të bëheshe, të basat pra të ullesh e këj korupcion, ka ullje, por ka dhe ngritje. Pra, është lidhja që duhet dominojë për zhdukjen e komisionit, e këtyre korrupsioneve. Por vallë, çfarë po drejtësia në këtë rast? Drejtësia, zotri, për mua është jashtëzakonisht e dobët. Po, kemi dhe ne përgjegjësi si qytetar për këtë drejtësi. Çfarë do bëj? Ja, shikoj që bëjmë ne si qytetar, flasim këtu në stacionin tuaj. Pak, asgjë të shumë. Kjo është vetëm aja e alfabetit demokratik. Pikërisht, pra s'ka. Në rrasë që ndroni vetëm kjo aja, aty do mbeti një përjetësisht. Zoti, zotri, Lure, duhet të dini mirë që ku nuk funksionojnë këto sindikatat, vetëm partit. Sot partia po ka një instrument që funksionon, është instrumenti i votës. Votat duhet dhënë jo për hir të traditës, të zakonit, po për hir të programeve, për hir të integritetit të partive që ja u kërkojnë votën, edhe të individëve që përfaqësojnë këto parti. Po votove gjithmonë se unë votoj PS-n, e do votoj PS-n, se po thej që e ka thonë PS-ja dhe ti, edhe ti vetë e di që nuk është e drejtë ajo që ka thonë PD-ja për shkakun, ti jam me PD-n edhe për PD-n do votoj. Çiko, është e vërtetë kjo që thonë juve. Por përderisa unë nuk votoj për deputetin direkt, detyrimisht ajo votë do vej për partinë. Po e tha i bizotria para folën, 2008 ka qenë shumë për Maliqi. Edhe u bë, fitoj qytetarin Maliqi me ato zhvillime në fakt. Po kjo është pra zoti Lore është puna këtu që neve në vërtet shumë gjëra dhe i kuptojmë, por dhe shumë gjëra, dhe unë shikoj shumë njerës, shumë bjekë, shumë mjek interesant, janë kohë të pension, që kanë dalë në pension dhe vazhdojnë për sëri punën. Që duhet ndodhë kjo? Kur të tjerët kanë mbaruar shkollat të larta, ata punojnë në privat, në shtetë kanë të zgjidhura me ligjë. Së është e vërtetë se në shtetë vazhdojnë të punojnë për sëri prapë, dhe kjo është një shkelje e ligjit. Po nuk ruajnë pozicion e punë, zonjë. Oke, ju falenderoj për të mos e zgjeruar shumë diapazonin e argumentave. Ne i referohemi kryesisht politikë bërjes si instrumenti më pushtetshëm dhe më përgjegjës. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, urdhëroni.
Ju lutem flisni. Alo? Urdhëro. Mi mbroma. Mi mbroma, mendimi juaj zë. Juve thatë për votën. Folët tani me këtë zonjën. Po vota asnjëherë nuk shkon atje ku e hedh. Vota manipulohet. Dhe disa thoja këtë, për këto 8 vjet, ligjin e ka bërë Maliqi. Pra ju cilës periudhe, unë e kam darë jo rastësisht, në 3 etapa dhe sigurisht në qofse gjikoni që ka qenë në vazhdimësi, keni dhe përgjigje njësër. Po, këto 8 vjet ka qenë shumë i theksuar Maliqi. Në 8 vitet e qeverisjes jo socialiste, për qeverisjes tjetër. Dhe gjithçka që quhet shtet, duhet ta bëjnë vetëm njerëz me gjenezë qytetare. Ne shohim në këtë qeveritar, në këtë staf qeverie që është tani, drejtojmë fshatarët, që nga kryeministri e bodja që janë në origjinë fshatare dhe nuk mund të bëjnë shtet, të nuk e them unë, po e kam dhënë filozof të shquar. Shtet dhe gjithçka që quhet shtet, do ta bëjnë vetëm njerëz me gjenezë qytetare. Ta mendoni realitetin ashtu siç e perceptoni, por padyshim unë demonstroj respekt për çdo fshatar, i cili është më qytetar. Po nuk mund të drejtojmë shtetin fshatarët. Zonjë, ti nuk po e merr. Ti nuk po e merr diplomën e qytetarisë. Mund të jesh me master, po. Qytetarin, i lutem ulini zërin. Zonjë e nderuar, qytetaria do të thosh ta lejosh tjetrin të flasë, ta dëgjosh dhe të japësh mendimin tënd. Në rast se nuk e bën këtë gjë, sigurisht mund të kesh diplomë pa numër, të kesh marr disa mastra sot, është e mundur, po mos kesh marr diplomën e qytetarisë, zonjë. Ta zhvatur jo për të bërë shtet. Po, dhe... ju falenderoj që ishit në studio. Të gjithë ata që nuk dëgjojnë, nuk meritojnë të dëgjohen. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt të këti leksioni qytetarie të vazhdushëm, duke filluar nga unë, por dhe nga shumë telefonues të cilët e demonstrojnë në vazhdimësi modelin e qytetarit. Përshëndetje. Mi mrama. Murdhëroni. Unë ka mendimi se 2009-2013 është dëmohonë korupcioni me masë. Maliqi ka bërë ligjin. Në faktin, sepse edhe investimet në këtë periudhë i kanë qenë më të mëdhaja. Edhe fitimet në xhepat e qeveritarëve kanë qenë më të mëdhaja. Që të dalë në këtë konkluzion, unë ndoj që mendimi që juve të bëtoni atje në atë me grafike, cilat janë raportet e Komisionit të Lartë të Shtetit në këtë periudhë. Dhe të shikoni krasimet që në këtë periudhë vlera e valuta ose parave të humbura në vitin 2009-2013 janë më të mëdha nga vitet paraardhëse. Ok, këtë unë nuk mund ta certifikoj nga ky moment, sigurisht ju sillni perceptimin tuaj. Unë ju falenderoj që e bët në linjë direkte, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritje të perceptimeve të tjera në raport me peshën që anon nga Maliqi dhe jo nga ligji. Sigurisht mund konvertohet në dimension koruptiv. Përshëndetje. Përshëndetje, zoti Artur. Urdhëroni. Unë kam mendimin që Maliqi ka zënë vend të sigurt mbas vitit 97, sepse u mbollën lulkuqet ose fëmijët e tyre, gjykatësa, dhe deri në 2005 u hetën në kuptimin në allegorik. Dhe mbas 2005 në qeverinë demokratike filloi disjera, por bashkimi i Partisë Demokratike me Partinë Lëvizje Socialiste, në cilën ishin disa lulkuqe, ose janë lulkuqet, e ka prishur dhe e ka diskredituar këtë sistem. Ju falenderoj zotëri i nderuar që sollët mendimin tuaj të lirë, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritje të opinionit tjetër. Përshëndetje. Urdhëroni. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhëroni. Për mendimin tim, dhe besoj dhe shumë qytetarëve shqiptar, ky Maliqi ka ngulur rrënjët që nga 90-ta deri më sot. Por do të thosha që duhet mbështes pak atë zonjën parafolse që qytetaria mungon jo vetëm në drejtim me dikastera apo ministri, të cilët shpërblehen sepse vijnë nga militantizmi partiak. Por ajo që ka është më e dhimshmja është sepse edhe në pushtetin e tret, i treti është më duket mediat, media shkruar, i katërti. I katërti, media është shkruar dhe vizive, dhe këtu kemi një munges qytetaria dhe profesionalizmi të tepruar. Pa dyshim, pjesës do desha të thosha, do desha të thosha,
nuk shohim dot një herë një investigim nga një gazetar të bëj për një gjyqtar kriminal, një gjyqtar që viktimën e futur burg. Gjyqtari është penal, pastaj kur bëhet, ndëshkohet, bëhet kriminal. Por dhe? Gjyqtari parimisht është penalist. Në rast se vërtetohet që ka bërë krim nga një gjykat, atëherë bëhet kriminal. Shiko, unë jam dakord se nga ana formale ju keni plotësisht drejtë dhe unë jo. Por realisht, në praktik, them që kam drejtë unë. Po që se do bësh një emision tjetër dhe do pyetëshin njerëzit me radhë. E kemi bërë dhe për drejtësinë kemi bërë. Po kështu e shikon që janë me dhjetra e qindra raste ku njerëzit që kanë pushtet abuzojnë edhe në mënyra goxha primitive me neve. Dhe përsëri një njeri i medias nuk e shiko që e ka shumë të thjesht ta hedhi në kuptimin figurativ fjalës në atë kursin e tij, atë palo gjyqtar të thonë, po. Okej, ky është mendimi juaj, unë ju falenderoj. Sigurisht media nuk do ta bëjë në vetën e parë, i shkon qytetarit me mikrofon, bllokoni linjën se kemi hapësirën publicitare, i shkon qytetarit me mikrofon dhe qytetari thotë unë nuk flas. Kështu që nuk është kaq e thjeshtë situata. Kalojmë në spotet publicitare dhe përsëri në studio. Karburanti cilësor është që rëndësishëm për të gjithë. Automjeti juaj nuk e mendon se ku të furnizohet. Atë e bëni ju. Kastrati, lider në ruajtjen dhe shpërndarjen e produkteve të karburantit të pastër. Profesionalizëm në shërbim. Njohurit, eksperienca, të menduarit e bëjnë Kastratin një partner të fortë dhe të besueshëm. Gjendemi në të gjithë Shqipërinë, Kosovë dhe rajon, me shpërndarjen me shumicë dhe pakicë. Kudo që të shkoni, shkoni te Kastrati. Aq sa paguani, aq merrni. Kastrati, zgjedhje inteligjente. Për çfarë ka nevojë njeriu që të jetë i punuar? Të punoj dhe të eksploroj pa fund. Të komunikoj lirshëm në çdo kohë, me të gjitha afërmit dhe miqtë. Targëtohet me produksionet më të realizuar. Lundroni në internet me shpejtësi fantastike deri në 20 megabit pa limit. Shijoni programacionin më të mirë televiziv në Full HD dhe 3D. Flisni pafund me çmimet më të ulta dhe kurseni 80% në faturën e telefonit. Upcom 3-in-1 për ju në çdo shtëpi. Silini para tuaja të flankot. Investoni të sigurt në bonët e thesarit dhe përfitoni në çast interesat më të larta në vend. Shërbimi më i ri i postës shqiptare ju jep mundësinë të hyni në tregun e bonëve të thesarit, thjesht, shpejt dhe në çdo skaj të Shqipërisë. Bonët e thesarit përmes postës shqiptare. Investim i sigurt dhe përfitim maksimal. Posta shqiptare, kontribuo për vendin tënd. Vjeçare, bachelor dhe master. Nuk ndryshojnë botën, ndryshojnë njerëzit që të ndryshojnë botën. Ja ku jemi përsëri së bashku të nderuar teleshikues në vazhdim të emisionin Forum Sondazh, duke diskutuar me mendimin e lirë qytetar për fabulën dhe raportin e shdrejt, ligji dhe maligji në periudhat qeverisë 1997 deri në 2013. Cili është mendimi dhe perceptimi juaj, ftojmë çdo njërin prej jush, pa dallim fe, krainë, ide dhe partie politike, për peshën e rëndë të maliqit në raport me ligjin në këto qeverisje. Sigurisht mund të konvertohet
pesha e rënde maligjit edhe në dimension korrupsioni. Ju lutem teknikës verifikoj linjën e telefonit, numri është 024-50-21-12. Jeni të lutur çdo njëri për jush dhe sa më shumë zëra të ri, aq më i arirë është emisioni. Aq më imponues ndaj politikës jemi ne. Sigurisht pa bër heroizma, por duke bër qytetari. Në rast se arrim të bëjmë të gjithë secili nga ne qytetarin, pa dyshim kemi fituar betejën më të madhe me demokracinë. Ne ju ofrojmë mundësinë e zërit lirë. Votën e lirë e fitoni vetë. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje. Po, urdhëro zotëri. Aty po më lejove, unë do të rigjej sa çik më përpara se 19 që thonë. Ne kemi kufizuar. Është qartë. Megjithëse Maliqi ka qenë ekzemplar në zbatimin e tij në vitet 44-19. Pa diskutim, këtë nuk mund më ajeli kush. Ajo është pa diskutueshme. Ishte sankcionuar Maliqi. Ne po referohemi demokracisë, nuk po referohemi diktaturës. Tashti, unë po thoshte udhësi gjetë edhe ku kishte naftë. Pikrisht, po tashti këta ose pjesa tërmuese e qytetarëve, bashkëqytetarëve ose bashkombës së fëmijë, të cilët kanë qenë militantë ose qytetar aktiv në mbajtjen e këtij sistemi, shoqë e përbuzin këtë copin me gjithë defektet që kanë. Duke filluar nga më qesharake, dëgjova zonjën me dashamirësi fare, them, fshatar thot për kryeministrin. Tashti unë nuk e di çfarë quhet një njerëz zonja apo zotëri qoftë, të cilin fati ka bërë që të lindi në Arrokan. Qytetar apo fshatar? Zoti Berisha është figurë e ndritur e intelektualve shqiptar, një njeri kompletuar, një njeri që ka bërë për Shqipërinë sa zbohet, e fundit ka qenë dje. Ka marrë pjesë në inaugurimin e terminalit të portit. Po sikur terminali duhet të ishte i mbaruar me kohë, pse ka qenë? E, dakord. Atëherë me kanë çik korrupsion kjo vonesa. Dgjoj, shqiptarët gjithnjë janë të dyshin, po shoh vërej gjë tjetër që shpesh herë kudo ka qorra, po thon çe duam ne dritën. Mirë jemi këtu në errësirë, çe duam dritën. Se është dritë që ka kosta. Pa dyshkëtim, ku periuda 97-2005 ka qenë aq korruptive, sa që vetë ata ikën se nuk kishin që pa mundur më, ishte pa mundur, nuk bërë. Shëmbuj kam sa duash, nuk janë objekt televizionesh. Është te për të thurë, pa tjetër që korupcion ka, pa tjetër që duhet luftuar, pa tjetër që institucionet që me janë... Në joni, mua më pëlqen ta ri bëj një pyetje me ju për shkak të informacionit që keni në raport me politikë bërën, po dhe me historinë politikët shtetit shqiptarë. Fakti që një qytetari thjeshtë ka një problem që nuk i zbatohet ligje, i qonë së mësë kryeministrit, dhe pas kësaj zgjidhet problematika. A është do me thënje e Maliqit në raport me ligjin? E kam të gatshme përgjigje në kësaj pyetje, përgjigje të cilën e dini dhe ju, për më tepër ja për auditorin që na dëgjon. Kam shqetësimin tim, po themi qytetar për këtë funksion kështu. Tashti unë do të thosha, kujt duhet i dërgojnë SMS prokurorët që kanë fituar në instancët më të lartë të gjyqësorit që prokurori e përgjithshme nuk i kthen në detyrë. Kujt mund t'ja dërgojnë SMS-n? Presidentit e kanë dërguar me shkresa zyrtare, prandaj nuk do parë kaq ngushtë mund. Tu është një jo pa kanë fituar gjyqit dhe nuk janë kthyer në detyrë në administrat. Nuk e ka shumë vende ku paguhen dy rroga. Nuk e vëm diskutim që është kështu siç thoni ju, më një mendje është, po kjo nuk do të thotë që është korrupsioni në patjetër ekziston, e kupton se nuk mund darë kërkush thotë nuk ka se kanë në shtetet tërësisht qindra vjeçare stabilizuara edhe ekziston. Por nuk mund bëhet krahasimi me periudhën 97-2005. Ditë në rim. Ju falenderoj zotëri që sollët mendimin tuaj të lirë, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritje të opinionit tjetër, duke lutur çdo njërin prej jush pa dallim, veçanërisht partijak. Përshëndetje. Alo. Urdhëroni. Mirëmbrëmje. Mendimi juaj zotëri. Unë mendoj që domethënë Maliqi ka predominuar, ka bërë ligjin e tij në periudhën 2009-2013. Për mendimin tim, ka një fakt domethënës. Duke qenë se janë dy parti në koalicion, dhe PD-ja kushtëzohet nga LDI-ja, nuk është pyetur thjesht për hatër të mbajtjes të pushtetit, ekuilibrit të pushtetit, nuk është pyetur fare për ligjin. Po një gjendot, LDI-ja ndron tre... PD-ja një po ishte i lidhur nga Besimin Nishanit. Dhe nuk u dha asnjë lloj argumenti për se u ndruan. Vjen një veterinar në kryesministri. Ja është ai tjetër që thotë vjet në Ministrinë e Ekonomisë apo ku. Dhe argumenti ishte nga sekretari i Lëvizjes që Lëvizja do të provojë me fjalë të gjithë fuazat e vetme që në
Ministrimin e Buset, atua se ministrit janë autoshkolla me gjallë për të përgatitës për të asësuar me gjallë kuadrët e lësë. Por, kjo është vetëm një efekt. Korupcioni... Edhe që duhet kujtojmë që ministri aktual i jashtëm, pa dushim ka edhe një master mos gaboj në politikë të jashtme, nuk e di në cilin nga shtetet sigurisht të zhvilluar. Jam dakord, nuk po them, nuk kam asnjë ashtu për atë personalisht. Po them, do në kulmin e asaj procesit të integrimit të asaj kërkimit të statusit të vendit kandidat, të një ministër që vetë ata e kanë aty hadinasë që përpunë shumë të mirë. Ndrohat me kërë, pa asë një asyre, nuk u morë vesh me kërë. Dhe i kryeministri ishi detyruar të dekretoj për asyre se i ikën pushteti, i kumë. Dhe komision... Oke, këtë e thakë, për sëritin vetë vetën, të gjojmë dhe shumë të tjerë. Faleminderit, zotë regjisorët, me ndimin tuaj të lirë, ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin në pritje të opinionit tjetër. Lusim zë njërin për jush. Përshëndetje. Alo. Urdhëroni. Përshëndetje, Tura. Mendimi juaj, urdhëroni. Mendimi, pyetja është shumë intriguese. Mendimi më është të thënë që tranzicion do të thotë barazë Malic, ose Malic barazë tranzicion. E në të se se ne si shëshjeri dhe në të gjithë dhe në pavarësisht në se kemi jemi të veshën e pushtet apo jo, e kemi atë ego në më thëmë dëshvijen të një tjetërin, ku do, unë e vënë e që më dhe në të dhe, ne ule me një gjallë në dërën në të rizë, e kështë në rrallë. Në thëmë fatë politikanë, dhe alë thëmë, në ne kanë dalë, që që dhe duhet kodë, në thëmë që është ligjit dhe dalë në dhima ligjit. Pa këshim. Pra ju, cilën nga periudha do të aksisoni si më do me thënësen për këtë krahasim, për këtë fabullë? Ku ma liqi dominon ligjin, pra? Bëla, unë jam për abstenim, dhe. Një abstenim, oke. E regjistrova abstenimin tuaj. Me gjithë se ishit i intriguar nga pyetja, ju nuk ishit një periudhë të caktuar në cilën mund toni që ma liqi ka funksionuar shumë rëndë se sa ligji, pa mërësi se në i farë mënyrë e pranua që është kretë normalin një gjëti në i shoqërinë në zhvillim. Presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin prej jush pa dallim veçanërisht partijak. Përshëndetje. Urdhëroni. Nuk është bërë dyfishimi pensioneve, punësimi për çdo shqiptar heqja të VSH-s energji, me të cilën erdhi në 2005 PD-ja, kështu që për të tjerat ka nevojë të flasësh. Pra ju do i referoheshi 2005-2009, me që ju referua 2005-2009, po 2009 është më keq. Është, pra, i referoj 2009-2013. Po. Ok. Faleminderit, zotri, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar, duke lutur çdo njërin prej jush të sjellë perceptimin e tij në rast se dëshiron me argument, në rast se nuk dëshiron, e ka zgjedhje fakultative. Përshëndetje. Urdhëron. Më vjen keq që nuk komunikuam dot së bashku, ne vazhdojmë emisionin e drejt për drejt Forum Sondazh në pritje të opinionit tjetër qytetar në raport me performancën demokratike të shtetit shqiptar dhe kryesisht të politikë bërjes. Përshëndetje. Alo? Po, urdhëro. Ju mora përsëri. Kisha një replikë në atë zotrinë. Po. Se sa që po si kur të lindin avion që armu quet. Po, nuk ka nësi lindin në avion. Ka nësi. Kryeministri është shtatar me breza. Nuk është se lindin rastësisht në rëtropë. Zojmë, për ju, qëfar jeni, se origina e vëndëve të vogla përgjithit është shqatare? Karakteri prej Anadolaku e tregon në gjdo aspekt. Gjdo të mirë, zojmë. Vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar, duke lutur gjdo njërin për jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëron. Maksimumi i korupcionit ka qenë 97-2005, për me mundu të tjetë. Unë do të referohet disa famjeve të njëzve të tjeshtë. Rama ka vjenë, po punon. Ka gale se vjenë, po ka bërë punë. Kurse si pasë nanon, dhe bashkjakve, që unë ishte e së rogë e ju, dhe pinqët edhe është do një punë. Falemderit. Oke, gjithë mirë. Jemi në transmitim të drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar, duke lutur çdo njërin prej jush që të sjellë mendimin e tij të lirë në raport me fabulën liq ma liq. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Artur. Po, urdhëroni. Unë jam për 97-2005, ka qenë korrupsioni në kulmet e saj, po edhe 2009-2013 i ka ardhur pak afër.
Okay. Faleminderit zonë që sollët mendimin tuaj të lirë. Ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin në pritje të opinionit tjetër qytetar, duke lutur çdo njërin prej jush të bëhet pjesë e emisionit. Asnjë dallim. Mjafton të keni të drejtën e fjalës dhe të drejtën e votës. Ne ju japim mundësi të ushtroni pushtetin e mendimit të lirë, pushtetin e fjalës. Pushtetin e votës duhet ta shfrytëzoni vetë. Përshëndetje. Urdhëron. Alo. Po, urdhëro zotri. Përshëndetje zoti Artur. Mendimi juaj. Korrupsioni është me hapa galopante. Dhe këte nuk ka zot tjepshe. Për të vetëve në arsye, sepse nuk mund të bëhen më shplarje të trusht ashi. Çdo gjë duket hapur i dashur. Gjithë të mirat. Gjithë të mirat. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar, duke lutur edhe njëherë përsëri çdo njërin prej jush. Mendimi i lirë qytetar në forum sondazh. Përshëndetje. Urdhëron. Përshëndetje. Mendimi juaj zotri. Do të arsyes se ta mbyllim grupjesisht atë televizor, je shumë i njana. Je shumë shumë i njana. Je duk, po qaku në këtë kujtë, po je për flu, për efekt të atyre parave që mërë atyre. Miro pafshë, korupcion në maksimum. Okej, okay, miro pafshë. Sigurisht, hallin e tjetrit e kemi mësuar gjithmonë për para hallit tonë. Gjithmonë kemi parë në syrin e tjetrit qime dhe traumë në syrin tonë kur nuk e kemi parë. Shikojeni nga vetja për mirë. Mos kujtoni se dini se si funksionon tjetri. Asu nuk e di si funksionon i ju. Përshëndetje. Urdhëron. Korrupsioni më i madh. Më shumë zot e knjiga. Është... që nga viti 2005 deri në 2012. Sa tje Sali Berisha do ketë vjedhjet më dhaja nga gjithë deputetet. More vesh! Se bërtet. Ajë, miru pafshim. Se bërtet. Fol një flis një qetë. Miru pafshim. Jemi në transmitim të drejt për drejt në pritjet opinionit tjetër qytetar, duke lutur se cilin prej jush pa dallim feje, krainë e ideje dhe veçanërisht partije politike. Përshëndetje. Urdhëron. Shëndetje, zotë Artur. Mendimi juaj, zotëri. Mendimi im është gjithmonë ma liqe për liqe. Edhe, jam dakord me atë zotëri parafore që foli është me juve, po me gjitha se aji e di vetë. Gjdo njëri e di vetë. Unë të mendimi jam, kurse aji mendonë se ditë të tona, dhjo të vetë. Ju urojë zdo të mirë, zotëri. Vazhdojmë transmitimin në pritjet opinionit tjetër qytetar. Lusë zdo njërin prej jush, të sjellë perceptimin e ti në raport me performancën qeverise. Kur ka qënë më i rëndë ma liqi si pas mendimit tua individual? Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Je në rrasë barat mikrofonin që e ke varë aty, dhe imi izolantë këtë shëndima atë izolantën e verdo. E shikon se e ke në katë gjithë majtë talin, mikrofonin në madhë. Po, jo, kjo këtu, okay. Do të arëgurë. A, bra, u ti izolantë zisë, e shtu. Okej. Okay. Ligji edhe nuk funksionon. Ne nuk jemi shumë të pasur, no? Si që shikoni, reklamat qeverisë nuk kemi. Kemi pak reklama modeste. 500 lekë bënë edhe i ziu edhe... E drejt, e drejt, do të dëgjojmë këshillën tuaj të drejt. E bëra pak për uma. Jo, jo, është e drejt, ajo, ka të bëjë dhe estetika, po dëshirë. Po ne na duhet bëjë më të mirë në tonë, për fatë keqë. Në Shqiprim nuk funksionon, parë. Nuk funksionon. Mjafton të kesh punësuar dikur, sa do pak, sa do të kesh dhënë një tet në pushtet, edhe je, në më në më në më kur kënarë të turqit në Shqipëri, se për kthehem shumë mbrapa, edhe ata që u dhënin me turkun, nuk kishin taksa, ata që u dhënin me musliman, nuk kishin taksa. Përso, ata që janë... Ligji që e këtë ligji, për në fërëroni, që e ligji i Dimas. Bravo. Ate, kush pranon të jetë pjesë e pushtetit, pra, ai që ka mundësi të jetë pjesë e pushtetit, se të gjithë ne kemi qefë të jetë pjesë e pushtetit, ai e ndërshmëria ka vdekur, okay? Ka 20 vjetë, 60 vjetë që kemi vorrosë në ndërshmërinë Shqipëri. Problemi është, kush është afër pushtetit, nuk paguon asa asgjë, është i privilegjuar maksimum. E detë për ata që janë jashtë. Faleminderit. Faleminderit juve, zotri, edhe për këshillët, të premtoj që do ta kemi parasysh. Të uroj çdo të mirë. Presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Urdhëron.
Në vjen keq që nuk komunikuan, shpresojmë që ju do rriten toni për thjellë mendimin tuaj të lirë, mjafton perceptimi në rast se dëshironi dhe argumenti. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje. Po, mendimi juaj. Mendimi im është, unë nuk jam nostalgjik. Mm-hmm. Ne po shohim gjithë investimin në gjitha zonat, në gjitha legalitet, në gjitha bashkitë dhe komunat. Mm-hmm. Investime në infrastrukturë, investime në kanalizime, investime në elektrifikim, kudo. Mm-hmm. Dhe kur shohim gjithë të ndërtime, gjithë investime, korupcion nuk ka. Ato që shpifin për korupcion, ato e faqin shpirtin e tyre, do t'a kene dhe vazhdim t'a kene. I këshilloj mos t'a kene. Pra ju cilën periud do referonit si më korruptive? Korruptive, socialista në pushtet, ato të korruptum kanë ardhë. Në vjerë shumë keqë që e kemi shokë në po korupcionin e kanë gjatë, e në gjumë dhe në parlament, po flasin ato. Ok, unë ju falenderoj për mendimin tuaj të lirë, zotri, uroj çdo të mirë. Ne jemi në transmitim të drejtë për drejtë dhe gjithë se cili nga ne e shilëdueshëm në mënyrë transparente, publike. Përshëndetje. Urdhëroni. Urime për emision. Falenderoj, urdhëroni. Po. Mendimi juaj. Perioda më e korruptuar, 97-2005. Mm-hmm. Komunistët u rikthyn në pushtet si që kanë ato me glykën e pushkës, edhe korupcionin më të madhës, se ka shumë aspekte, po, po ka vetëm një. Gjajzhi Durrësit ka qenë një gjo në rronët diri ke rruga, në u kanë po pëllate dhej në bregun e detit. Shiveç paradokse, popullësia shtohet dhe plazhi ngushtohet. Çka tjetër për korrupsion më të madh? Po. Të falenderoj që solli mendimin e lirë, të uroj çdo të mirë, ne vazhdojmë dhe presim mendime të tjera. Jemi sa më gjithë përfshirës, lusim do njërin prej jush, fshatar, punëtor, intelektual, pse jo, koleg, politikan, pse jo, çdo njëri prej jush pas një dallim. Përshëndetje. Përshëndetje. A ti i ka hon gruaj Artur? Ok, u mua nuk më intereson ana private e asë njërit. Faleminderit që ishit në studio. Vazhdojmë transmitimin në pritje të opinionit tjetër, lusë gjdoj njërin prej ush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëron. Jo e për misionën. Faleminderit, urdhëron. Më korruptura ka qenë në 97-ën, 2005-ën, që asigjon nuk hyte në për taksa, tatime nuk lidhin, për lidhin shumë e fjallë në dorë ato dhe paguj 10% në umyrët ose 30% në eshtë në dorë. Kjo i se periur dhe më shumë. Kjo për të jakë të shforim disa që i sa do të folë disa që të këtë një bazë, ose që ka njoja nga gjithë shqiptare. Jo, unë nuk lusë asë njëri të bëj specialistin dhe njohësin e gjitha fushave. Unë përgjësish me këtë emision për 10 vitesh, ju lusë në mënyrë të vazhdueshme, pa u lodhur të jeni të arsyshëm dhe të flisni për interesin tuaj. Çfarë ju keni parë? Kjo është ajo që gjithë ndërkombëtarët ishin dako që të hiqen një herë qasën nga që bëshë të firë hapë që këto të hiqen nga pushtetit sepse gjithë gjo shkojte në përgjepat të rejvet. Ciao, mirë pashëm. Faleminderit. Sigurisht korupcionin do të mbes i përjetëshëm, luftohet vetëm për ta reduktuar atë, sa më shumë që tjetë mundur. Përshëndetje. Urdhëron. Alo, mi mbrëma. Mi mbrëma, zdoj, mendimi juaj. Mendimi im është nga viti 2005 deri në këtë vit që jemi. Po. Dhe unë po të argumentoj. Asnjëherë në pluralizëm, që nga 1991-shi, nuk është parë me figurë dhe me zë, një zëvëndës kryeministët duke vjerë. Kjo është absurde. Dhe më vjen keq me këta dy paraforcit, po, të cilën nuk ka problem. Jo, do më dëgjosh një minutë. Vetëm. Po. Një minutë. 97-a ishte Katraullu. Jo përpaj as të majtës as të djathtës. Vota e di shumë mirë kur e tha vetë ish ministri, ajo është një kuti e zezë që nuk do të hapet kurrë. Dhe këtu ka një domethënie. Vjedhja këtu është bërë në sistem. Dhe diç do të thotë të vjedhësh këto pasuri kombëtare, që sot mos të dridhe syri për të jetën, edhe kushdo që të vije majta në pushtet, këta i kanë fortifikuar pushtetet, kanë fortifikuar plazhet, kanë fortifikuar komunat, çdo gjë këtu është betonuar. Dhe më vjen shumë keq me këta parafolës, me gjitha të është mendimi tyre dhe unë nuk i kundështoj,
po them një qeverisje të tiju, zorë se do t'a kishte parë dhe bota e tretë, jo ne që jemi në zëmër të Europës. Faleminderit zonjë që solët mendimin tuaj të lirë, që se cili mendonë se ka më tepër të drejtë se të tjerët, ne ju ballafaqojmë në mënyrë transparente mendime. Përshëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje. Po, mendimi juaj. Mendimi ima, shumë i mirë dhe shumë i pasër. Që do të po? Po, gabitë, ku ka korupcion në Shqipëri? Nuk ka korupcion në Shqipëri. Në asë një mënyrë, të jenë në New York, jenë në New Jersey, jenë në Florida, jenë në Amsterdam, të Holland. Ka deputet që kënë në jenë shumë pasër. Po, nuk ka korupcion, okej. Okay. Jo, nuk ka korupcion. Këna e në të maru. Pra, e cilësoni të gjitha periudat njësoj? E shala. Okej, okay, nuk e kuptova. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt në pritjet e opinionit tjetër qytetar. Lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Po flasim për korrupsion. Korrupsioni është në sistem. Nga do ta fillosh? Në gjitha drejtimet, po ta kapësh, është një korrupsion i papar. Do ta kapësh tek prona, do ta kapësh në ekonomi, do ta kapësh, po ti shohësh, para ca kohësh, deklaroi kryeministri që tha, falsifikimi dokumentacionit të pronave të është më i madh se malidajti. Çfarë u bë? E para, e dyta, inaugurohen gjithë të rrugë, gjithë të gjona, kush e han kurriz biznes. Po t'i hysh në detaje biznesit, po e mori në qafë. Po t'i hysh në detaje. Ju jeni doktor i shkencave politike? Jo, ne era një qytetari thjesht, kështu nuk e di, të bëri përshtypje të nuk të erdhim as. Ju po bëni një lloj skaneri të çdo, po themi, dimensioni të thellë. Dhe për ta bërë një tip, po unë do të lutja ta sjellësh në vetën e parë. Ku e ke parë? Ti si biznesmen për shembull, kur të shmarr një kuotë të caktuar plus për terminalin në Durrës. Kur të shmarr një kuotë të caktuar plus që të shmarr në periudhën socialiste për rrugën e Kombit. Taksa Majko. Këto gjëra, po të më thoni konkretisht, unë jap të drejtën të flisin dhe si profesor doktor. Atere. Por kur i thoni gjitha në mënyrë abstrakte, më vjen keq, po kam detyrim profesional të ndërgjigjem. Në mënyrë abstrakte është konkrete, zotëri. Atere, një shtetë mban, si kur e mbajnë të taksa tona, apo jo? Pa dyshim, shteti nuk prodhon, përveç se ka regullin për të zbatuar. Atere, po ti hysh në detaje, se nuk është për të bërë të analize, po bën rolin e avokatit e shi Artur, po t'i hysh në detaje, do dalësh atje ku të kandidati shkencave. Ashtë. Po t'a marrësh mjekësine të gjitha këto, që të gjitha kam provuar në bikurris edhe mjekësin, si kur paguim kontribute shëndetësore dhe kështu që janë shumë probleme që është bërë në sistem. Po, për pronat. Okay. Po, pronat i thatë njerë. Ju jeni gjitha rastet njësoj, pra korupcioni, ma liqi ka dominuar ligjin. Faleminderit që ishit në studio. Vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt të pritjet opinionit tjetër. Përshëndetje. Urdhëron. Përshëndetje. Mendimi juaj. Zotja. Urdhëron. Jeni mrekullueshëm me këtë emision, me këtë synitë që bëni. Po, mendimi juaj për temën sot, ju lutem. Mendimi është ky. Kuj ka thënë dikur, kush shtrëpiqet për vete, i djek pula shtëpiin. Pra, aq sa mund të djek pula shtëpiin, aq mund të ngalet korrupsioni. Edhe me këtë thënie, politikanë, njerëz që kanë pushtet, majtës apo djathës apo qëndër, të përpiqen të sigurojnë vetën rrëzim e tyre, vishë me të përpokin jetoj e të pjetoj. Po që të korupcion në Shqipëri, endimin është ky. Vetëm një organizim ndërkombëtar që zua enkas për të kontroluar, për të inventarizuar Shqipëri me gjithë pasurit më dha, natyrore që ka, me të resurset jashtë zakonshme,
Vetëm atëherë korrupsioni në Shqipëri mund të minimizohet, ose të zhduket. Ndryshe, e po mos harroni që korrupsioni nuk është se ka lindur në Shqipëri, bile mund të ketë ardhur nga jashtë. Po, jam dakord me ty. Ju jeni i mendimit që një soi ka qenë në të gjitha kohrat, pra ka patur korrupsion, ne të luftojmë që të kemi sa më pak. Faleminderit zotrin e nderuar, ishit telefonuesi i fundit për sot. Të nderuar teleshikues, duke referuar një filozofie inteligjente të ardhmë në vëmendjen e publikut nëpërmjet një filmi artistik dhe një regjizori mjaft të njohur, siç është zoti Anagnosti, i cili filmi prallë nga e kaluara e ka mbështetur në novelën Çavupjane, 14 vjeç dhëndër, sollëm në vëmendjen tuaj fabulën Ligji dhe Maliqi, duke cilësuar sigurisht raportin e shdrejt midis tyre në një shoqëri në zhvillim siç është ajo shqiptare. Dhe u pyetëm në cilat periudha kanë dominuar më shumë pesha e Maliqit. Në atë 97-2005, ku 31.6% e juaja mendonin se kjo ka qenë periudha, në periudhën demokratike 2005-2009, që Partia Demokratike ka qeverisur pa LSI, në Partinë Republikane 10.5%, në qeverisin 2009 e në vazhdim deri në 2013, midis PD-s dhe LSI-s dhe partive të tjera, 21.1%, dhe në të gjitha kohrat, gjitha këto periudha qeverisë njësoj, 26.3%. Ndërkohë kanë abstenuar 10.5%. Ne luftojmë të gjithë juve, veçanërisht ata që kanë përgjegjësi intelektuale qytetare më shumë, të bëhen pjesë e emisionit. Ne nuk do të lodhemi derisa do të kemi mundësi. Bëjmë gjithmonë më të mirën e mundshme tonën, jo të çdo njërit prej jush. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.